ushqimet që duhet i hani pas ushtrimeve të palestrës. Çfarë duhet të hani pasi bëni ushtrime në palestër? Ushqime të cilat përmbajnë proteina dhe ushqyes, si qumshti, djathi, vezët e zjera, arat, ju ndihmojnë të riktheni energjinë që e keni humbur në palestër. Ushqimeve mund të shtoni proteina, pavarësisht çfarë i pëlqeni, qoftë edhe fruta dhe jogurt. Nëse shqetësoheni apo keni dhimbje të muskujve, mund të shtoni ushqimeve xhenxhefil apo dhe të pini lëng bostani dhe lëng vishnje apo qershie.